Përshëndetje. Edhe në këtë video do të mësojmë se çka mund të bëjmë me Vagrant Blend. Pa marr këtë vjen këtu, më thonë line, edhe po bëj me shift kështu drejt. Shikoni. Pastaj kët, po shkoj të shiqeta këtu, po edhe pa marr çdo ala të kopje. Më thonë e bëna drag and drop edhe u bë kopje kjo. I selektoj këto dyja, nëse shkoj këtu, edhe bëj make. Shikoni si bëhet kjo. Hapi tjetër prapë i do kështu të selektuara. Shkoj këtu, po tani klikoj këtu. Hapo dritarja, shkoj këtu, të bëj preview. Këtu për vreni, për zoglej numrin. E bëj për shembull 30. Edhe ta shkoj e rritje zoglej si pas të shias, shikoni. Më thonë prej këtuit, drejt këtu poshtë janë 37 kopje të Xenavijes. E rriti varsisht sa du me bëtë shpesht apo të rrallë. E lash 40 për shama këtë rasone, juve shikoni varsisht prej malsijës, ju mundi me këshyr sa do një me lo për shama këtë rast. Edhe klikoj OK. Tasht, klikoj këtu në alt, edhe klikoj këtu e marrë këtë Vagrant me plus. Edhe shkoj këtu të vija parë në alt, e bëj një plus. Pastaj klikoj këtu për me bu lakore, edhe hapi tjetër klikoj këtu. Këtu të kjo vekla tjetër, direct selection tool, edhe shikoni, selektoj këtë pikën edhe ngrej. Pastaj shkoj të kjo pika, shikoni, klikoj këtu, pastaj të kjo pika, shikoni çfarë forma mu me dha. Njësoj, mu i me marë, prapë këtu me plus, këtë Vagrant, klikoj këtu, prapë klikoj, e bëj këtu lakore, pastaj këtu direct selection tools, edhe shikoj. Unë klikoj të kjo, edhe kena opcione me lëviz, me rrotullu, shikoj. Varsisht çfarë dëshironi me bo. Po tash e ka kjo një përparësi interesant. E klikoj këtu, edhe klikoj të kjo pika partë, do të vijeza parë, edhe shkoj këtu, janë rrën ngjyrën e bëj për shembull pink, dërsa a vren kjo pink i shkon të up deri te zeza, pastaj do të shkon të buka zeza. Klikoj edhe këto të fundit tash, edhe nëse këtë për shembull shkoj e bëj të portokallt, shikoni kjo bëhet prej pinkës portokallt apo prej pembës. Prapë nëse shkoj këtu, muj me modifiku varsisht farë kombinime, dhe më të nuk thema brapa se të lezë, varsisht farë kombinime do një me bu. Këton si pas rastit.